Flori, nëse do bëje një film, Po. kë do doje të zgjidhje të luante me ty në këtë film? Prit pak. Aha. Audicion. Ah, hu! Jo. Me qenë se me gjithë to vite kam qenë i zoti dhe u bëra i zoti edhe të shkruaj skenar, pa diskutim s'do humbja mundësinë të kisha të dyja. Pra Pa. të gjeja një rol edhe për Nuk është si opsion. nuk është si opsion. Harroje. Dhe të zgjedhësh çfarë një si për të kemi, luajtur çfarë film, halle. jo për të prezantuar piranjat, Po, jo pra, për të po, po, kënduar po, po, këngë, po, për po. të luajtur film. Prap do thoja audicion. A më më. Po varen nga personazhet A, aty. tash. Dëgjo, do bëhet dhe më e vështirë loja dhe në fund për atë që nuk përgjigjet ka një dënim hidhet në pishinë. Jo, jo. Jo, jo. Po mirë dojnën pra. Dojnën. Si konkretas me Për të parë programin Mirëmbrëma Yje, mjafton të bëni subscribe në kanalin Arbana Osmani në YouTube.